Në përvjetorin e 13 të rënjes në detyrë të policit Enver Zymeri, kryeparlamentari Glauko Njufca vizitoi familjen e tij. Mas sakrificës tyne, Kosova e ka bu një hapë të madhë për pashë. Shola të shërë, ta shë më bunë për djetë u i disë më në makë. Nga aty për homazhe shkuan në Zupç të Zubin Potokut, vendin ku vra heroi Enver Zymeri. Konjufca tha se rënje e policëve në krye të detyrës tregon shembulin për ta mbrojtur atdheun kur rrezikohet e sulmohet. Institucionet e Republikës Kosovës do të qëndrojnë pranë familjeve të heronjve tonë, të policëve të tjerë të rënë në detyrë, sepse vetëm kështu tregojmë që jemi shtetë seriozë, shtetë i cili e ngre në nivelin më të lartë shembulin e sakrificës për të mirën tonë të përbashkët. Në përkujtim të sakrificës së Zymerit, në urën e parë të liçenit të Ujmanit u organizua një aktivitet, ku disa të rinj kërcyen nga kjo urë në liçe. Them se gjithmonë jemi krah tyre, ashtu si që është edhe populli të gjithë qytetarët e vendit tonë. Ne jemi mundu që për çdo ditë, jo vetëm t'i kujtojmë, por edhe të shtymë për para idealet e tyre. Për neve është më rëndësi që në veri të vendit, kudo që ne dyshojmë, kemi mundësi të hymë, kudo që ne kemi informacion që diçka ilegale ndodhë, ne hymë, kudo që ka informat që ne duhet të kontrollojmë, të bastisim dhe të morëm veprimin e i krymë. Në këta aktivitet morën pjesë edhe disa nga ministrat e qeverisë. E për sigurinë të gjithëve u kujdes policia e Kosovës, kurse në monitorim të situatës ishte edhe ajo e EULEX-it.